Do të sillim tani një intervistë e cila lidhet me motivimin për gjithë ata që kanë nevojë që në këto ditë të jenë të motivuar, të kenë energji, të tërheqin energji pozitive. Marcila Qerreti ka realizuar një intervistë me Glend Bicin, çoj deri në fund. Jo, tash ta plotësoj ditë, është mik i programit dhe një nga njerëzit më interesant në motivim. Është mik shumë i mirë i programit dhe një njeri që përcjell pozitivitet, ç'është e vërteta dhe sado e trisht e dita, i thot gjithmonë që është një super ditë e bukur dhe për mua ky është një aspekt shumë i mirë. Për mindsetin, pra për mentalitetin që ti ke ndaj ditës tënde dhe për të dhënë maksimumin sa do e pa mundur sa herë që e pyete Glendin si ishte kjo ditë për ty apo si e, që është një pyetje e kishe. Fantastike. Ai thotë ishte një ditë fantastike, jam shkëlqyeshëm dhe thotë gjithmonë kështu. Është një mësim i mirë për të patur një energji pozitive gjithë ditës, kështu që unë mendoj që dhe kjo intervistë do të jetë një super intervistë. E ndjekim. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ditën e sotme duam ta nisim vitin me një intervistë motivuese. Se si ta nisim vitin me qëllime të reja, me qëllime që në fund të vitit kur do bëjmë bilancën të arrim dhe mbi të gjitha do flasim për manifestimin. Se çfarë është ky trend që ne dëgjojmë shpesh mes miqve dhe në rrjetet sociale dhe si mund të manifestojmë dëshirat tona. Dhe këtu jemi me Glend Bicin që është life coach. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Shumë faleminderit që pranuat ftesën dhe që e nisim vitin me ju. Fantastike. Sa rëndësishme është që ta nisim vitin me energji pozitive, mbi të gjitha. Okej, unë mendoj që çdo ditë duhet nisim me energji pozitive, jo thjesht viti. Viti është patjetër që duhet nisë. Për shembull, sot ajo çka unë po bëj është bëj ditë uji. Pra deri nesër nga dreka nuk do ha asgjë sepse dua të pastroj trupin tim. Pra është çështje energjie. Të gjithë ne kemi energji të pamata. Nëse ne duam të nxjerrim ato, nëse ne nuk duam, ne nuk kemi energji. Pra energjia është e domosdoshme jo në fillim vitit, por në fillim të çdo dite. Por si mund ta nisim ne me energji pozitive? A ka disa këshilla, disa sekrete? Apo nisja ditës mbar na çon dhe në një vit të mbar? Populli ka atë shprehje që fillimi mbar gjysma e punës. Do të thënë, unë kam atë ritualin tim të zgjimit herë, të dushit të nxehtë, dushit të ftohtë, të leximit, të shkujtë të çfarë unë do bëj gjatë ditës, të organizimit, të agendës, të themi. Dhe kjo, çfarë bën? Kjo bën atë që ti po thuaj se e ke vënë përpara atë çka do bësh në ditën tënde. Dhe fatkeqësi shumica e njerëzve nuk e bëjnë këtë gjë. Nuk e bëjnë se nuk kanë kohë ose nuk e gjejnë kohën, sepse koha është një koncept relativ. Pra çfarë thotë s'kam kohë ose nuk ke kohë? Do thot që ti nuk i ke dhënë prioritet asaj gjëje, se po ti japësh prioritet e gjën kohën. Të gjithë ne e gjem kohën të bëjmë çfarë të duam, se secili prej nesh ka të gjithë, nga më i vogli tek më i madhi, nga më i arriri tek më i paarriri, ka vetëm 24 orë kohë në ditë. Dhe secili e investon ose e shpenzon ose harxhon sipas mënyrës së tij. Pra nëse ne harxojmë, harxojmë, ajo ikën, humbet dhe nuk kthehet më. Është nga asetet e vetme që nuk na kthehet më. Kjo që i takon se cilit ta organizoj kohën e vet në mënyrë më të mirë të mundshme. Në funksion të jetës vet, vizionit vet, qëllimit vet, punës vet, dëshirave të veta, ëndrave të veta, por ama duhet ta organizoj kohën. Si mund të përcaktojmë ne qëllimet që mund t'i kemi ditore, por dhe vjetore? Kur kam filluar përpara 13 vite të lexoj libra që lidhen me vetë zhvillimin, me thënë drejtën nuk e dija që duhet i shkruaja qëllimet. Asun, siç shumica e njerëzve nuk i di. Është shumë e rëndësishme çështja e energjisë si folëm fillim fare. Pra ajo çka ti kërkon, ajo çka ti shkruan, ajo çka ti flet, ajo çka ti mendon, gjasat janë që do të ndodhë. Nëse ti nuk e mendon, nëse nuk e vizualizon, nëse nuk e shkruan, nëse nuk e vendos si një lloj detyre që ta bësh ti për veten tënde, e sigurt që nuk do ndodhë. Çfarë do thotë? Por ama, kam patur në këtë qëllime të mëdha, duhet të bëhem bilioner, duhet të jetoj, të kem të super vilë e tjerë, të kem të super makinë. Është shumë e rëndësishme të kesh qëllime të mëdha, por para se të shkosh aty, duhet të kesh qëllime të vogla. Pastaj qëllime pak më të vështira, të mesme, dhe pastaj qëllime ëndër, i quaj unë. Çfarë janë qëllimet e vogla? Qëllimet e vogla, objektivat e vogla janë ato që ti mund të realizosh tani.
Pra un duhet telefonoj njëri, duhet shkruaj një SMS, duhet të lexoj dy faqe, tre faqe një libri, gjëra që ti mund t'i bësh. Dhe nëse këto gjëra i shkruan dhe mbasi ti e bën, thjesht e shkruan u bë atje, instinktivisht ti ndjehesh i përmbushur, ndjehesh mirë me veten tënde që unë arrita të bëj disa nga gjërat që vendosa që do bëja. Dhe pastaj janë qëllimet e mesme, të cilat lidhen në afat shkurtër ose afat mesëm, atë çka ti do nga jeta jote, nga vetja jote, nga puna jote, nga marrëdhëniet e tua, nga ato situatat që ti do të kalosh, të cilat mund të kesh ngelur, dhe pastaj qëllimet e mëdha janë ato ëndërrat që duhet i kesh, sepse gjasat janë që mund të mos ndodhin, por ekziston gjithmonë mundësia që të ndodhi, dhe nëse ti nuk e ke, e sigur që nuk ka për të ndodhur. Ne nisim vitin me qëllime, por gjatë rrugës domethënë e përcaktojmë agendën e ditës, qëllimet tona, një javë e mbajmë, po themi një muaj, po pastaj harrohemi. Si mund t'i mbajmë këto qëllime në 12 muajt e vitit? Të jemi sa më koherent, por dhe më realist me veten tonë mbi të gjitha për qëllimet që ne vendosim. Folëm fillim fare për nisjen e mëngjesit. Pra, nëse ti krijon, ne jemi ajo çka ne ham, ne jemi ajo çka ne mendojmë shumicën e kohës, dhe jemi ajo çka personat me cilët ne rrim. Pra nëse ti organizon mëngjesin në atë mënyrë që një nga objektivat e mëngjesit duhet jetë të shkruash, të rishkruash objektivat e tua, për qëllimet e tua, kjo do ishte një gjë fantastike që ti gjithmonë ta kesh prapa mendjes tënde. Statistika tregojnë që në datën 15, jo vetëm Shqipërinë, mbar botën, mbi 85% e njerëzve i kanë shkelur objektivat e tyre. Pra, në datën 15 janar, mbi 85% e njerëzve në mbar botën i kanë shkelur objektivat e tyre. Pse? Sepse vendosin objektiva të cilat janë të vështira dhe që nuk varen nga ata. Është shumë e rëndësishme e mënyra si përcaktohen objektivat. Objektivat patjetër që duhet të jenë të matshme, të realizueshme, duhet të jenë realiste, duhet të jenë të arritura në kohë e tjerë dhe duhet të jenë sfiduese, por është shumë e rëndësishme që të varen nga ti. Pra objektivat duhet të varen nga ne, nga unë. Nuk mund të kem unë një objektiv që do kisha dëshirë që të binte borë këtë javë. Sepse nuk varet nga unë. Është një objektiv, është një gjë që varet nga Baba Zoti, varet nga gjësia, varet nga universi, varet nga diçka që është jashtë teje, ose objektiv tjetër. Do kisha dëshirë që partneri im, shoku im, vllai im, kolegu im, e prori im, vartësi im të sillen më mirë. E, më fal, nuk varet nga ti, varet nga ai apo nga ajo. Pra nëse ne kemi këto objektiva, atëherë absolutisht do mërzitim e t'i shkelim, sepse nuk realizohen nga ne, nuk janë të varura nga ne. Tjetra që është shumë e rëndësishme, është pjesa e, përpos kësaj shkrimit të vazhdueshëm, është pjesa që ti her pas here duhet t'ja rikujtosh vetes tënde duke lexuar libra, duke dëgjuar video motivuese, duke shkuar për trajnime, për evente, seminare, ku takon njerëz që mendojnë si puna jote. Sepse nëse ti nuk bësh pjesë e një komuniteti të tillë, cilët do të mbajnë ty përgjegjës për atë çka ti ke thënë, ke vendosur, atëherë gjasat janë që nuk do i mbash. Shumë e rëndësishme, në pjesën më të madhe të rasteve, është shumë mirë që objektivat tona, qëllimet tona t'i ndajmë me të paktën 2 apo 3 persona që ne kemi për zemër. Një mund të jetë një person që i kemi shumë për zemër, një mund të jetë një mentor apo trajner që ne kemi, dhe i person tjetër mund të jetë dikush i cili është thjesht një koleg, një person që ti nuk ke marrëdhënie të ngushta me të, po do të kuptosh që ai ty të sfidoj dhe të thotë: "Ha, më se mbajt atë gjën që the." E prishe. Dhe shumica objektive në janar janë të shkojnë palestër, të humbas ca kile, të filloj një punë të re dhe nuk aplikojnë për punë të reja, okay? Të mësoj një gjuhë huaj, të bëj një udhtim. Të jem sa më pozitiv, ose të jem i mirë me veten. Po, dhe pastaj ti del dhe e shan veten tënde. Ndërkohë, e di çfarë është një nga gjërat që më kanë ndryshuar mënyrën si u mendoj për jetën, për veten time? Është takim me veten time. Ne bëjmë takime me dynjan, takime me prorin, takime me kolegun, takime me klientin, takime me një shok, takim kot për qef me njerëz në rrugë dhe harrojmë të takojmë personin më të rëndësishëm të jetës tonë, që je ti, jam unë, personin më rëndësishëm. Çfarë është kjo? Ti të ulesh, një paqe, qetësi, kush mediton, mediton fantastike, kush nuk mediton, thjesht filloj dhe të reflektoj, të marrë një blok për para, si kjo që kam unë, dhe të filloj të shkruaj: kush jam unë?
çfarë un dua? Çfarë dua të kem? Çfarë dua të jem? Dhe shumë e rëndësishme pse unë e meritoj që të kem apo të jem ai që dua të kem dhe të jem. Dhe këtë gjë bëhet një lloj rituali i përhershëm. Nuk po themi përditshëm, po i përhershëm. Her pas here të gjesh kohë për takuar veten tënde. Ne e humbasim energjin apo dashurin për veten në momentin që përballemi me një sfidë, me një vuajtje ose me një dhimbje apo me një sprovë, nëse mund ta themi kështu. Po si mund ta ruajmë energjin pozitive, motivimin edhe këtë besimin që çdo gjë do kalojë? Sepse në 15 janar janë rrëzuar ndoshta të gjitha qëllimet sepse ti ke parë që nuk i ke arritur disa prej tyre ose diçka e keq që ka ndodhur, nëse mund ta quajmë kështu, se e keqja është relative siç është e mira. Kështu që si mund ta mbajmë energjinë? Energjia vjen nga brenda, pra nuk vjen nga jashtë. Ti nuk mund ta marrësh, ti mund të marrësh një lloj inspirimi nga jashtë, nga dikush, nga një individ, nga një ngjarje, nga një ndodhi, siç mund të marrësh edhe atë dhimbjen që deti pak më parë. Nëse ne nuk kemi dhimbje, nuk ecim përpara, pra nuk ecet përpara pa dhimbje. Por vuajtja është vendim. Dhimbja ka përndodh, dhimbje zemre, dhimbje fizike, pra sëmundje, dhimbje një personi të afërt, dhimbje një humbje një dëmtim financiar, një humbje largim nga puna, të gjitha këto do ndodhin. Vuajtja është vendim që secili merr për veten e vet. Pra nëse ti do të vuash, ti vendos të vuash. Nëse nuk do të vuash, ti vendos të mos vuash. Ndërsa dhimbja do ndodhi, dhe mirë që ndodhin dhimbje, se po mos kemi dhimbje, gjasat janë që nuk ka përndodhur, nuk kemi përtecur përpara. Jo më larg se dje një miku im shumë i mirë, po flisnim për pjesën e projekteve, pjesën e biznesit, rritjes e tjerë. Dhe po tregonte, unë thotë kam arritur këtë që kam bërë sepse kam vuajtur, sepse kam patur dhimbje, sepse kam patur sfida, sepse kam patur vështirësi. Po e kam filluar nga zero dhe kam dalë. Një miku im shumë i mirë, në vitet 90, shkoi dhe bleu një fabrikë të tërë me një thesë miell, ose me shumë pak para, me ato bonot e sarit, me aksese, me kontakte që kishte. Sot, është thjesht pak më mirë se sa ishte përpara 30 viteve. Pse? Sepse nuk pati dhimbje, ai e mori, ja dhan. Dhe ne kemi raste, është një shprehje shumë e bukur që thotë, kotë mira, sjellin njerëz këqinj, njerëz të dobët. Njerëz të dobët krijojnë kohë të vështira. Kohë të vështira krijojnë njerëz të mirë. Njerëz të mirë sjellin pastaj kohë të këqija. Pra, kur ti arrin një status caktuar, një marrëdhënie të caktuar, pozicion të caktuar, fillon dhe qetësohesh, relaksohesh, ai kam unë tani. Duhet gjithmonë të kujdesemi ta sfidojmë veten tonë me projekte të reja, me dëshira të reja, me objektiva të reja, me qëllime të reja, me ëndra të reja, me sfida të reja, se sa më shumë prej tyre të kesh, aq më shumë do ta shijosh jetën në fund fare. Unë nisa intervistën me manifestimin. Çfarë është manifestimi për Eglentin dhe sa real është manifestimi i gjërave? Manifestim, vizualizim, janë fjalë të ndryshme. Unë nuk mendoj që krijohet gjë thjesht duke e menduar. Më thënë, një nga mendoj që kjo është një shitje e personave që nuk duan të bëjnë gjë në jetën e tyre. Po, a nuk lidhet me ligjin e tërheqjes që dhe ju na e that? Manifestimi që ti të rish shtrirë, shikosh dikë duke bërë aktivitet fizik dhe thuash, unë do të dobësohem, unë do të dobësohem, do bëhem e muskuj, do bëhem e muskuj, nuk ndodh. Duhet ta lëvizësh ndenjëse nga aty ku je ulur dhe të shkosh dhe ti të bësh aktivitet fizik, të shkosh dhe ti të përpiqesh. Pra, vizualizimi ose projekti im është shumë i rëndësishëm, por nëse ti nuk e implementon, ai vlen zero. Madje në një pjesë mirë të rasteve, ai mund të çojë që ti stresohesh më shumë, që ti të kesh probleme me gjendjen tënde mendore, sepse thua si ka mundësi? Unë besoja ke Zoti, besoja ke energjia, besoja ke fjalët e mira. E kam thënë disa herë, kam bërë këtë, kam bërë atë dhe nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur vlla apo motër se ti nuk veprove. Dikur mendoj që dia është pushtet. Sot, dia është pushtet potencial, nuk është dia pushtet. Pra në qofë se dijen ti nuk e implementon, nuk vepron me atë dijen që ti ke, atër nuk e për të bërë asgjë jetën tënde. Pra manifestimi është shumë i rëndësishëm në qofë se shoqërohet me veprim. Vizualizimi është shumë i rëndësishëm në qofë se shoqërohet me veprim.
dhe ajo çka është fjala kryesore e arritjes objektivave është veprim. Madje, jo veprim normal, veprim masiv. Nëse dikur, para shumë vitesh, ti kishe një punë të mirë, kishe mundësi të jetoje mirë. Sot, nëse ke një punë të mirë, ti jeton çka? Pra i bie që do të kesh një punë të shkëlqyer që ti të jetosh mirë. Do të kesh një punë fantastike që ti të jetosh shumë mirë. E njëjta gjë vlen edhe pjesën e dëshirave tona, ajo çka ne vizualizojmë. Nëse nuk vepron, madje veprosh në mënyrë masive, nuk e për të bërë, nuk e për të arritur asgjë në jetën tënde. Si lidhet ligji i tërheqjes me frikën që ne kemi ose shprehim me edhe me dëshirat tona? Atëherë, frika është arsye kryesore pse shumica e njerëzve nuk ja dalin. Në jetë ne kemi frikë nga suksesi, kemi frikë nga dështimi, kemi frikë nga vdekja. Dhe çdo gjë që ne nuk arrim, nuk realizojmë në jetën tonë, është e lidhur me këto treja. Pra ose kemi frikë nga suksesi, ose kemi frikë nga dështimi, ose kemi frikë nga vdekja. Tani si lidhet pjesa e manifestimet, ajo çka ti thua subkonsciencës tënde, se praktikisht ajo çka bën ti ushqen subkonsciencën tënde. Por ndonjëherë ne themi nuk dua të më ndodhi kjo gjë. Dhe subkonsciencia është budallaqe dhe nuk e di që ti i thua nuk dua përpara. Është ajo që kemi dëgjuar. Pra nëse un them tani mendo për një elefant kuq, mos mendo për një elefant kuq, çfarë do bësh ti? Do mendosh për një elefant kuq. Por edhe nëse them un mendo për një elefant kuq, prap do mendosh për një elefant kuq. Pa praktikisht, edhe nëse them un mos e bë, dhe nëse them bëje, të njëjtën gjë do mendosh. Çka do thot? Nëse ne vizualizojmë, projektojmë gjëra që nuk duam të na ndodhin jetën tonë, ato do ndodhin. Se subkonsciencia jona apo nën vetdia di vetëm po. Pra ajo nuk di të thot jo. Nëse ti i thua që unë do ja dal, thot po, ke drejt, do ja dalësh. Nëse ti i thua që unë nuk do ja dal, thot po, nuk do ja dalësh. Madje do gjej 1001 arsye. Reale, jo reale, të stisura, të krijuara, e tjerë të cilat të provojnë atë gjë që ti mendon dhe vizualizon. Pra nëse ti mendon dhe vizualizon që kjo gjëja, kjo objektivi, kjo ëndra, ky qëllimi do realizohet, atëherë ai e bën, thot po, është e vërtet, dhe të gjen arsye se pse do realizohet. Shiko, ajo që ka përcaktojnë cilësinë e jetës tonë janë zakonet tona. Pra, çfarë ne bëjmë në mënyrë të rregullt të përditshme të përhershme? Nëse ne kemi zakone inspiruese, motivuese, karikuese, energjizuese, atëherë këto zakone ne do ndihmojnë të kemi një super jetë. Nëse ne kemi zakone të këqija, të cilat realisht na pengojnë, nuk na lënë të ecim përpara, na hapin energji negative, atëherë gjasat janë për të ecur përpara janë shumë të vogla për të mos qenë zero. Kështu që dalim tek ajo çka ti the për pjesën e fjalëve që ne i themi vetes tonë ose vizualizimi. Nëse këtë vizualizim ne nuk e shoqërojmë me energji pozitive dhe me veprim, ai nuk ndodh. Po si mund të largojmë frikrat tona? Ne shprehim një dëshirë, ne mund të kemi potencial për të arritur këtë dëshirë ose këtë objektiv, por kemi këto frikrat. Shiko, frika, largimi frikave për mendimin tim është një nga budalliqet më të mëdha që thuhet apo diskutohet nga trajnerë të ndryshëm apo nga psikolog të ndryshëm e tjerë. Frika është proces ekzistenciale. Pra, truri ynë, pra po flas truri dhe mendja. Truri dhe mendja janë dy gjëra të ndryshme. Truri është pjesa fizike dhe mendja është pjesa ezoterike, pjesa që ne vizualizojmë, projektojmë, ndërrojmë. Truri është aty për ta bërë ne që të mbijetojmë. Çka do thotë? Në çfarë lloj rrethane ai do shfaqi frikën e vet, sepse nga frika sjell pasiguria. Pra ai do që ti të mbijetosh. Truri me qef do donte që ne të mos ishim këtu në park, pra të ishim diku në divan, shtrirë, sigurt në shtëpinë tonë, me kondicioner ndezur, ngrohur atje për kokor qefin me patatinë me kokoshka. Këtë do donte truri ynë. Mendja jonë, thot trurit, jo vlla, unë duhet lviz, duhet bëj gjëra me jetën time, nuk mund të rri këtu. Pra, truri percepton, përjeton dhe ofron frikën. Nëse ti mundesh ta zhdukësh, nuk e zhduk. Të njëjtën gjë më thon kur ne bëjmë flasim me meditimin. Si mund të largoj mendimet kur meditoj? Nuk i largon dot mendimet kur mediton. Nuk e largon dot frikën. Frikën përjetoje
ndjeje, shijoje dhe përdore për te cu për para. Është shumë rëndësishme që ne ta shijojmë frikën. Pra jo gjëja që ne, unë kam qef për thëmë bëjtidhem nga avioni. A është frikë, është shumë frikë, nuk e kam bërende. Jam hetë me parashutë nga avioni jo akoma. Pse? Sepse dua ta sfidoj frikën time, dua të kaloj për teja sa i gjithë që mua më trembë, më streson, më të kurë, më bënd të jemi vogël, dhe ne duhet ta përballojmë frikën dhe të ecim për para. Me këtë këshill dhe me këtë që ju sapo thatë, unë duhet mbyllë intervistën dhe urojmë që këtë vit kemi hequr frikrat mbi të gjitha dhe të arrijmë dëshirat tona dhe objektivat. Nuk hiqen frikrat, përjetohen frikrat, përballen frikrat dhe ti ecim përpara për te i tyre. Ti sfidojmë mbi të gjitha. Po, ti sfidojmë frikrat. Faleminderit dhe juve.